dashi. Gjatë ditës së sotme parashikojnë raporte të mira me partnerin. Mund të merrni ndonjë surprizë të këndshme. Në ambientin e punës një lajm pozitiv do ta bëj energjike ditën sot. Demi. Do të keni mundësi të mira fitimi duke konkretizuar disa marrëveshje. Aspektin afektiv gjithçka do të jetë në favorin tuaj sot dhe shfrytëzojeni ditën. Binjakët. Yjet gjatë ditës së sotme do të ndikojnë pozitivisht, sidomos në aspektin afektiv, kështu që do të jeni më joshur në sytë e partnerit tuaj. Në ambientin e punës mund të keni kujdes me persona hipokrit. Gaforia. Në aspektin afektiv do të përballni disa situata të vështira, por falkurajes dhe sinqeriteti tuaj gjithçka do të shkojë për mirë. Në ambientin e punës mos u ndalni përpara disa vështirësive, por ecni përpara se në fund do të jeni triumfues. Luani. Diçka nuk do të shkojë në drejtimin e duhur dhe yjet sot rrezikojnë të ndikojnë negativisht në raportin tuaj me partnerin. Në ambientin e punës do të realizoni propozimet tuaja falë mbështetjes së kolegëve tuaj. Virgjoresha. Do të jeni në sintoni perfekte me partnerin dhe do të jeni mjaft entuziast gjatë ditës së sotme. Në ambientin e punës falë impenjimit tuaj do të merrni fjalë pozitive edhe për veprorët tuaj. Peshorja. Në aspektin afektiv, pas një periudhe të gjatë, do të jeni të lumtur për një vendim që e keni marrë prej kohësh. Në punë, gjithçka do të shkojë mirë, madje do të keni edhe një surprizë. Akrepi. Duhet të tregoni të kujdesshëm në zgjedhjet tuaja. Në ambientin e punës do të bashkëpunoni me disa kolegë për të dhënë zgjidhje disa punëve të lëna pesull. Në aspektin afektiv do të merrni një lajm që do t'ju gëzojë. Shiretari. Gjatë ditës së sotme, fal disa ndikimeve planetare, do të keni disa probleme në aspektin afektiv dhe do të marrni zgjidhje. Në sektorin e punës, do të keni mundësi të reja që do të lindin për sa i përket të ardhmes tuaj. Mbrëmjeshtrapi. Do të merrni sot disa vendime të papritura duke surprizuar edhe miqtë tuaj më të afërt. Në ambientin e punës do të përballni me impenjimet me një shpirt luftarak duke u dhënë zgjidhje disa prej tyre. Ujori. Gjatë ditës së sotme do të jeni mjaft aktiv në aspektin afektiv dhe në ambientin e punës. Do të zgjidhni disa probleme të cilat prej kohësh ju shqetësonin. Peshqit. Do të gjeni forcën për të hedhur përpara hapa konkret në punën tuaj. Në aspektin afektiv dikush do të përpiqet të komplikojë situatën tuaj, por nuk do të ketë sukses.